Kemi marr një intervistë zotin Ened Mato, gjithë besoj se e njihni iniciativën e tij pasi në disa qendra të Tiranës, rajonet e Tiranës ka biçikleta Ecovolis që ju mund t'i merrni me qiratë shkollin nga zona në zonë. Qëllimi i tij ka qenë ambientalist, por gjithashtu ndihmon edhe në punësimin e sipas tij të 20 të rinjve. Të ndjekim intervistën dhe kthehemi sërish në studio. Më shumë se biznes, Ecovolis ngjelet si përmarrje sociale. Do të gjitha ato pritshmëri që kanë njerëzit për punën e biznesit, si biznesi më në fillim, janë deri diku të gabuara. Do të përveç faktit që ka nisur për të plotësuar disa nevoja, qoftë mungesa mjedisore, qoftë disa nevoja sociale, dhe vazhdon funksionon në këtë mënyrë, ngjelet shumë i përshtatshëm termi si përmarrje sociale. Do të gjeneron disa të ardhura, por ato të ardhura janë për të përmirësuar shërbimin dhe për të mbajtur këtë lloj shërbimi dhe këtë lloj nisme mjedisore gjallë. Do të që kjo të ketë mundësi të funksionojë dhe të ketë mundësi dhe komunitetit përfitojë nga shërbimi i Ecovolisit. Tani fundi që filloi dhe të bëhet më i njohur ideja e supermarketeve sociale dhe atyre supermarketeve që gjenerojnë të ardhur apo janë shumë fokusuara në mjedis në një mbështetje sociale ndaj komuniteteve, tashmë po thirrsohet pak edhe si thua mendimi i njerëzve ose ai gjykimi i njerëzve për sa i përket këtyre lloj nismash. Dhe Ecovolis është i vështirë të jetë biznes, përsa kohë që ka një margj të madhë qoftë konsumi, në shkatrimi, vandalizmi, vjedhje, gjërat se natyre, ka një margj të vogël fitimi përsa i përket të ardhurave që vinë nga përdorimi bicikletës, qoftë edhe nga tarifat simbolike të përdorimit, dhe kjo gjë e bën do të thonë që të ngjelet në një balans më tjetë perit, kuptimin për sa i përket ekzistencës të shërbimit, por dhe për mirësimin që ka shumë nevojë do të thonë aktualisht. Ngjelet për të përshëndetur si thua për sa i përket pritjes që i bën komunitetet. Do të thonë tashmë kemi hapur dhe tre stacione të reja në kombinat Xhamlik dhe në rrugën e Elbasanit dhe të paktën në rastin e Xhamlikut dhe kombinatit komuniteti e ka mirëpritur. Do të thonë janë atashuar këtë shërbimi, e përdorin, e kanë përkrahur qytetin e parë, do të thonë trin treja që e përdorin brenda lagjes. Ka akoma shumë hapa sepse ky është vetëm viti i parë, do të thonë që ne të arrijmë çdo komunitet. Do të thonë që çdo komunitet të jetë ky shërbim, çdo stacion si thua të vetë mbahet për sa i përket anës financiare dhe të funksionojë tamam si një supermarket sociale që gjeneron të ardhurat për përmirësim, për punësim. Sa të punësuar keni për momentin? Për momentin janë diku te 20 rinj, të cilët janë të punësuar në shërbimin pranë stacioneve Ecovolis, në shërbimin e riparimit të biçikletave, në shërbimin e transportit dhe koordinimit të aktiviteteve ndryshme, sepse Ecovolis është bërë si thua edhe një shtyllë fortë e aktiviteteve të shumëta që bëhen, domethënë, nga organizata mjedisore, nga organizata sociale, aksione komunitare të ndryshme, dhe këtu është si thua pjesa e socialis dhe mjedisores. Në Shkodër ajo është diçka që s'ka nevojë sepse njerëzit e përdorin vetiu biçikletën, nuk është se kanë nevojë për një stacion biçikletash. Do doja të shndroja Tiranën si Shkodër në përdorimin. Do doja të shndroja Tiranën siç e gjetëm edhe siç ne trashëguam prindrit tan, do një qytet pastër me hapësirë, me një numër të madh biçikletash në rrugë dhe me pak makina. Atë zoti Mato e ka pasion ambientalizmin dhe ka ndihmuar dhe pikërisht atë që folëm më parë, pra pasioni ndihmon të trinj sidomos për të qenë ndoshta dhe vullnetar për të arritur një objektiv të tyre. Dhe pyetja ime ishte jo pa qëllim për ta pyetur nëse Shkodra, Tirana mund bëhet si Shkodra, pasi Shkodra e përdorin shumë biçikletë. Gjithmonë. Ky është një shemb. Ky është një shembull ku objektivi social përputhet shumë mirë me objektivin mjedisor. Dhe gjithni duke funksionuar si një biznes, duke mbuluar gjithë kostot e veta dhe ofruar shërbimin social të punësimit të rive që ndryshe do kishin vështirë gjeni punë, por edhe përmirësimit të ambientit.